do të shkojmë tani në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin ton Benjamin Arifi. Benjamin, përshëndetje. Kur ka nisur takimi mes Zoran Zaev dhe kreut Alternativës? Përshëndetje Esmeralda, ka tashmë 40 minuta që kryeministri Zoran Zaev dhe kryetari Alternativës Afrim Gashi janë në takim pas dyerve të mbyllura këtu në klubin e deputetëve në Shkup. Sigurisht e thatë edhe ju se tema e këtij takimi është bashkimi i mundshëm i Alternativës në majorancën qeveritare. Kjo ka qenë kërkesa e kryeministrit Zaev që para zgjedhjeve lokale, mirëpo është theksuar edhe më shumë dhe ka rritur presionin politik edhe më shumë, sidomos pas zgjedhjeve lokale e cila lëkundi pozicionin e LSDM-s në qeveri. Siç mësojmë nga burime brenda negociatave, Zaev është i gatshëm që Alternativës t'i jap dy fishin e pushtetit të cilën e kishte Lëvizja Besa, e cila u tërhoq nga shumica qeveritare dhe kaloi në anën e opozitës. Pra Lëvizja Besa kishte një ministri, Ministrinë e Bujqësisë dhe disa drejtori, ndërsa për Alternativën Zaev ofron dy ministri dhe rreth 40 drejtori, gjithashtu edhe postet të tjera zëvendës ministrash dhe kështu me radhë. Megjithatë, në Alternativë ka dy mendime të kundërta për vendimin e mundshëm për t'u bashkuar qeverisë. Ka një grup i cili thotë se për shkak të eurointegrimeve dhe për shkak të stabilitetit politik, mirëpo edhe për shkak të kufizimit të pushtetit thuajse absolut që ka BDI tek shqiptarët, është mirë që Alternativa t'i bashkojë qeverisë, ndërsa një grup tjetër vlerëson se nuk duhet që të prishet koalicioni opozitar me Aleancën për Shqiptarët, se Alternativa duhet të qëndrojë besnik votuesve të vetë dhe të qëndrojnë në opozitë dhe mëtej, duke e përforcuar kështu opozitën dhe duke shpresuar që në zgjedhjet e ardhshme të dalin me rezultat më të mirë bashkë me Aleancën për Shqiptarët. Megjithatë, vendimi pritet që të merret javën e ardhshme. Nuk mund të them për momentin se cila palë po mbizotron, cili mendim po mbizotron brenda Alternativës. Sigurisht ata janë këtu për dëgjuar edhe ofertën e kryeministrit Zaev, pasi gjithçka deri sot ishte përmes kanaleve të ndërmjetësimit, ndërsa ky është takimi i parë mes kryeministrit dhe liderit të Alternativës Afrim Gashi. Ndërkohë sot është prononcuar edhe kryetari i VMRO DPMNE-s Kristian Mickovski, i cili tha se është në kontakt të vazhdueshëm me kryetarin e Alternativës Afrim Gashi dhe pret nga ai që të marrë vendim për të mirën e të gjithë qytetarëve dhe për të mirën dhe për të ardhmen e shtetit, e cila sipas tij nuk ka të ardhmen të mirë me qeverisjen e Zoran Zaev. Është komentuar shumë edhe ky takim edhe nga analistët opinionistët këtu në Maqedoninë e Veriut, dhe gjithashtu mbizotrojnë mendime të ndryshme rreth asaj nëse Alternativa duhet ose jo të bashkohet qeverisë. Përkujtoj se për momentin majoranca por edhe opozita kanë nga 60 deputet dhe 4 deputetet Alternativës do të ndryshonin balancin nëse ata i bashkohen shumicës parlamentare. Po. Benjamin, nga Alianca për Shqiptarët që kanë qenë edhe në koalicion me Alternativën, ka pasur ndonjë koment sa i përket këtij qëndrimit dualizuar të Alternativës, një këmbë në qeveri dhe një këmbë në opozitë? Deri tani nuk ka një koment nga Alianca për Shqiptarët. Sigurisht ata presin që Alternativa ta bëjë të ditur vendimin dhe pasaj të komentojnë. Ajo që është thënë nëpër studio televizive nga përfaqësues të Aleancës për Shqiptarët është se Alternativa megjithatë është parti e veçantë dhe vendimet i merr në kryesim partiake. Megjithatë, ata përkujtojnë se kanë pasur një marrëveshje të shkruar me Alternativën që koalicioni i tyre i lidhur para zgjedhjeve parlamentare të vitit 2020 duhet të vazhdojë deri në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Pra, kjo marrëveshje është respektuar në zgjedhjet lokale ku sërish dolën bashkë të dy partitë, mirë po tashmë po vihet në sfidë nga oferta e kryeministrit Zaev për Alternativën. Gjithashtu mund ta marrë dhe Aleancën për Shqiptarët me veta në qeveri. Ka dashur të bisedoj. Atë po thoja se kryeministri Zoran Zaev deri tani ka insistuar që të bisedoj vetëm me Alternativën, pra jo me koalicionin dhe jo veçmas qoftë edhe me Aleancën për Shqiptarët. Dhe madje sipas informacioneve që vijnë nga LSDM-ja, kryeministri Zaev është i prekur edhe me vendimin e Lëvizjes Besa, e cila pra braktisi koalicionin qeveritar dhe në
si pasoi pra po, po tenton që ta zëvendësoj atë me alternativën. Përkujtoj se Lëviza Besa kishte 4 deputet, mirë po për shkak se Bilal Kasami u bë kryetari i komunës së Tetovës, deputeti që shkoi në listë në vend të tij ishte nga LSDM. Pra tani Lëviza Besa i ka 3 deputet, njëri prej të cilëve ka shkuar kundër vendimit të partisë për të shkuar në opozitë dhe i është bashkuar majorancës, pra e ka përkrahur qeverinë aktuale. Kështu që vetëm dy deputetë e Lëvizjes Besa do të vazhdojnë të jenë në opozitë për momentin. Po. Benjamin, kam dhe një pyetje tjetër. Shtyrja e dorëheqjes Zoran Zaev u argumentua me faktin se pas të zgjedhjeve në Bullgari mund të ketë një shans për nisjen e bisedimeve gjatë muajit dhjetor me Maqedoninë e Veriut edhe me edhe me Shqipërinë rrjedhimisht, e cila po mbahet peng nga kjo mosmarrveshje mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Duke par reagimet që vin nga partia fituese në Bullgari, që ka shumë pak shanse që të zhbllokohet situata, çfarë do të ndodhë me Zoran Zaev? Po, Esmeralda, kjo është një situatë akoma e paqartë në Maqedoninë e Veriut, megjithatë qeveria ka rritur shumë shpresat dhe pritet e qytetarët sa i përket samitit të 15 dhjetorit, ata thonë se kanë sinjale shumë të forta si nga miqtë ndërkombëtar, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe nga vende vendimmarrëse në Bashkimin Evropian, Franca dhe Holanda, të cilët i kanë inkurajuar dhe kanë thënë se do të vazhdojnë presionin mbi Bullgarinë që të paktën përkohësisht të heqë bllokadën ndaj Maqedonisë së Veriut. Tashmë nuk po flitet për një zgjidhje definitive, e cila duket shumë e vështirë deri më 15 dhjetor kur kanë mbetur më pak se një muaj, mirë po po flitet më shumë varianti që Bullgaria të paktën përkohësisht të lejoj mbajtjen e konferencës ndërqeveritare mes Bashkimit Evropian dhe Maqedonisë së Veriut si dhe Shqipërisë dhe pastaj në ndonjë fazë tjetër nëse nuk ka përparim në bisedimet për të zgjidhur kontestin mes dy vendeve fqinje, atëherë do të ketë mundësi të tjera për të bllokuar më tej integrimin e Maqedonisë së Veriut. Megjithatë, këto sinjale të forta të cilat i transmeton pushteti që i ka marrë nga vendet mike, nuk është se i shohim në opinion të paktën jo publikisht, pra është gjithçka mes kontakteve që kanë pasur pra pjesarët e qeverisë me, siç thon ata, me vendet mike në qendrat e vendosjes. Se çfarë do të ndodhë me kryeministrin Zaev, ai asnjëherë nuk ka thënë se i ka rënë pishman për dorëheqjen, ai insiston që çfarëdo vendimi që të merret në samitin e dhjetorit, ai megjithatë do të japë dorëheqjen si nga posti i LSDM-s ashtu edhe nga posti i kryeministrit dhe pritet që në dhjetor një mandatar i ri të propozojë përbërjen e re të qeverisë, me cila do të shohim nëse do ta ketë edhe alternativën në të pikërisht pra nga ky takim.